Prej njëzet të biznesmeni Rush Hoxha rezulton i shdukur. Pronari një biznesi inertesh është denoncuar i humbur nga familjarët në datën 24 të muaj të kaluar në komisariati nr. 5 në Kamëz. Prej asaj dite, as një gjurë nuk është zbardur për fatin e 23 vjeqarit, Hetuësit kanë ngritur disa pista në lidhje me mëngjarjen, ndërsa para prakisht dyshohet të jeti rëmbyer. Nuk përja shtohet edhe mundësia që Hoxha të jetë larguar vullnetarisht pasi burime i thanë reportëve se biznesi ti ishte drejt falimentimit dhe kishte një numër të madhë borgjesh, po ashtu një tjetër pist që po verifikohet është edhe ndonjë konflikt për lëndë narkotike. Në lidhje me mëngjarjen, policia ka pëtur personat e fundit që kanë pasur kontakt me të Rushdi Hoxha ka qenë në një bar kafe në qytetin e Kamzës me dy personat të tjerë, miqë të ti. Njëri prej tyre është Fredi Rushi, person me precedent penal dhe i kërkuar nga Interpol Roma për trafikim të lëndëve narkotike. Fredi Rushi, 23 vjeqë, para hetuazve ka pranuar se ka qenë një kafe me të dhe mikun e ti. Pas kafes ka deklaruar Rushi, Rushdiu i ka kërkuar që ta dërgonte me makinin e ti deri në fushë mëzez për arsye endet të paqarta si pas tje ka dërguar atje dhe më pas është lerguar. Nga kjo moment, ka thënë Rushi nuk ka mas një djeni se qfar ka ndodhur me fatin e biznesmenit. Për të qenë bindës, Rushi ka përmëndur edhe disa emra kontaktesh që ka pasur me personat të tjerë, të cilët si pas ti janë provë se nuk ka as një lidhje me njarjen. Fredi Rushi është prangosur nga policia përkosisht, pasi ishte në kërkim dërkomptar nga Italia. Për të, akoma nuk ka një vendim gjykate për ekstradim në vendin fqinjë. Ditën tjetër, policia ka shoqëruar personin e tret që ka qënë në lokal me biznesmenin dhe më shumë se 10 personat të tjerë, pjesa me madhe të njohur dhe familjar. Ate janë lënë të lirë pasi, deklarimet e tyre nuk kanë dihmuar në kërkim të fatit të biznesmenit 23 vjeqarë. Vetëm pak më parë, opinioni publiku shokua pas gjetjes gjallë të biznesmenit Davide Pekoreli, i cili dyshoj i kdjegur në një makinë në pukë. Gjithë shka biznesmeni italiane bëri për shkak të borgjeve dhe tentativës për të marë vlerat monetare nga kompanit e sigurimit. Kjo njari që u zbardh vetëm pas 8 muajsh mund të ketë qenë një mënyr indicje për biznesmenin hoxha, për të cilin i nuk dyshohet vetëm rëmbimi, por edhe një ikje mund shme me dëshirë.